Mëngjesin e së martes në aksin nacional Lezhër Shkodër, një automjet tip BMW me targa SH18-18D është përplasur me një kamion me targa PU-14-63A, i cili transportonte lëndrësore. Sipas dëshmitarëve, në vendngjarje automjeti tip BMW ka qenë duke u kthyer nga Tirana për në Shkodër, por në kryepushat është përplasur me kamionin me targa PUKE. Përplasja ka rezultuar fatale për të rinjtë të moshës 17 deri 19 vjeç, Rail Dyli, Gjeni Alemali, Ledio Pirani, Olen Meçe, të cilët kanë humbur jetën më njëherë. Ndërkohë plag ka marrë drejtuesi i kamionit Osman Brahja. Kanë qenë kalimtarë të rastit, të cilët kanë tentuar t'u vinë në ndihmë njëherë katër të rinjve, por përpjekja e tyre ka qenë kot pasi adoleshentët kanë humbur jetën më njëherë pas përplasjes me kamionin. Ndërkohë drejtuesi Osman Brahja është dërguar me urgjencë në spitalin rajonal, ku dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën. Në vendngjarje kanë rritur dhe grupi hetimor dhe forcat e policisë rrugore, të cilët kanë nisur hetimet për zbardhjen e plotë të këtij aksidenti të rënd, që i mori jetën katër të rinjve. Dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia tej normave të lejuara, çka ka sjellë përplasjen e autovetures me kamionin që vinte nga Puka, pikërisht në kryqëzimin e kryepushatit. Bëhet e ditur se të rinjtë ishin duke u kthyer nga një ditëlindje në Tiranë, ku kishin qëndruar për disa orë dhe më pas kishin vendosur të ktheheshin në shtëpitë e tyre në Shkodër, ndërsa nuk dyshohet mundësia se të rinjtë mund të kishin konsumuar edhe alkool, çka ka ndikuar në përplasje fatale mes së dy mjeteve.